Profesorja e asociuar doktore Maklena Lika aktualisht punon si pedagoge e gjuhës dhe e letërsisë greke pranë Universitetit të Tiranës, Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, Departamenti i Gjuhës Greke. Prej disa vitesh ajo ka sjellë në Shqip përkthime nga autorë të shquar të letërsisë greke, por edhe vepra të autorëve shqiptar në gjuhën greke. Mes punëve të shumta të Maklena Nikës përmendim Bashkëpatriot të padëshiruar nga Jorgos Margaritis, Udhëtime nga Nikos Kazancaki, Ari i Rem nga Maro Duka, Dadot nga Gjorgios Kurcis, Konstantina nga Alkizei e tjerë, nga gjua shqipe në atë greke. Ka punuar për vepra poezi të Miljanov Kalupit, Telemak Koças, Shqipëria, Guid turistike e tjerë. Ka përkthyer edhe nga gjuhë të tjera drama nga autorë të shquar, që janë vënë në skenë në teatrin popullor dhe atë eksperimental. Është gjithashtu autore e librit me poezi në gjuhën shqipe dhe frënge, Unë, ti, ne. Maklena Lika është presidente e shoqatës ndërkombëtare Miqtë e Kazancakit për Shqipërinë dhe administratore e studios së përkthimit, Aetos Translations and Events, përkthyese zyrtare për gjuhën greke e njohur nga Ministria e Drejtësisë. Maklena Lika është pjesëmarrëse në projekte shkencore për letërsinë greke në Shqipëri, pjesëmarrëse në shumë konferenca kombëtare dhe ndërkombëtare, mbi letërsinë e re greke të përkthyer në Shqipëri dhe në Ballkan, mbi tema të ndryshme dhe mbi aspektet të përshkrimit gjuhësor dhe komunikimit ndërkulturor, mbi surrealizmin në letërsinë greke e tjerë. Janë të shumta botimet e saj shkencore në revista shkencore kombëtare dhe ndërkombëtare. Të nderuar teleshikues, ja që kemi her pas here rubrika të mrekullueshme, që kemi studiuse të reja, pedagoge të reja, unë them të reja dhe ato janë të reja në moshë, por kanë vite të gjata që kanë punuar dhe që sjellin kontribute të tilla si ajo që sapo dëgjuat, që është një pjesë shumë e shkurtër e Maklena Nikës. Mirëmbrëma Maklena. Mirëmbrëma Diana. Mirë se erdhët në studio. Ju falenderoj për ftesën. Unë jam e nderuar të kem një studiuse si ju, sepse nuk jeni vetëm përkthyese, jeni shumë dimensionale, edhe të një sektori që është i njohur po dhe i panjohur për lexuesin shqiptar, në këtë morinë shumë të botimeve të studimeve që ne kemi. Unë ju falenderoj edhe një herë se është një kënaqësi e veçantë që të jesh në shoqërinë tuaj. Po faleminderit, po, e kemi her pas here përpiqemi. Dhe gjithashtu unë mendoj që takimi sotëm do të jetë një mundësi shumë e mirë, jo vetëm për të treguar punën time, se çfarë unë kam përkthyer, që besoj që lexuesi shqiptar është në dieni dhe interesuar, pasi unë her pas here bëjmë promovime të librave që përkthej, por dhe të asaj pjesës të fshehtë akademike shkencore. Ajo është me fshehtë, se librat dhe shpitbotuese bëjnë punën e tyre, gazetarët. Kurse kjo pjesë është thjesht e imja personale, dhe në mban me orë të tëra. Dhe është më akademike. Dhe është më akademike. Dhe jo gjithmonë kemi mundësinë që të flasim dhe të tregojmë se çfarë vërtet bëjmë. Maklena, unë kam një kurreshtje që e kam zakonisht për të ftuarit që vinë këtu, që bëjnë gjithë të punë, që si juve u futët në këtë rrugë, të cilës pastaj kushtua të gjithë punën tuaj dhe në rrugën e letërsisë greke, të letërsisë në fillim dhe pastaj që u kategorizuat tek letërsia greke, që janë fqinjët tanë, kemi bashkëtuar 2000 vjetë si kombe, si letërsie, si kulture, si gjitha bashkë. Kemi ndërvepruar. Atëherë mund të them që lidhja ime me letërsinë ka qenë që në moshë të vogël, pasi prindrit e mi na kanë ushqyer të gjitha motrave që jemi, na kanë ushqyer me dashurinë për letërsinë. Në shtëpinë tonë, biblioteka nga familja e gjyshit është transportuar në familjen e babait, ku është pastruar, janë vënë libra 2-she, 4-she, lidhja me letërsinë ka qenë që në moshë të hershme. Ndërsa studimet e mia për gjuhë dhe letërsi greke, mund të them që kanë qenë një vendim tepër i rastësishëm në jetën time. Unë kisha atë lidhjen shpirtërore, për shkak dhe ndoshta të origjinës, kisha lidhjen shpirtërore, ishte gjuha e babait. Pse ishte nga zonat e jugut të Po, është nga zonat e minoritetit. Të grek, po? Grek, i mat. Por nuk e kisha menduar ndonjëherë që do t'i futesha kaq thellë rrugës gjuhës, letërsisë dhe të studimeve të mëvonshme. Pra gjithçka nisi rastësisht në vitin 98, kur u hap për herë të parë dega e gjuhës greke në Tiranë. Unë kam qenë ndër studentet e para. 98-ën është hapur? Në 98-ën është hapur për herë të parë.
Mbaruan fakultetin, 4 vjetë si gjithmonë, dhe pastaj aty, pas e ti mbaron fakultetin, dëshiron që të pozicionohesh që çfarë do bëj unë me këto studime që bëra, me gjuhën greke. Do rri këtu, do mjaftohem me disa njohuri, apo do vazhdoj më tej. Do specializohem, e qartë. Sigurisht që mundësia mu dha dhe të qenurit pedagoge. Se juve ju mbajtë në fakultet? Jo drejt për së drejti, sa mbarova studimet, por pas disa viteve, ndërkohë unë kisha filluar studimet master, që në studimet master unë e vendosa me veten time që studimet e mia do jenë vetëm në fushën e letërsisë krahasuese. Aha, po, dhatë këtë, që është një nga studimet, një nga rrymat e studimit më të rëndësishme letërsia e krahasuar. Aty unë mund të shfrytëzoja dhe dashurinë time, lidhjen time për letërsinë, dhe gjithashtu dhe mund të kultivoja dhe mendimin tim kritik. Po, e drejtë. Dhe përderisa unë kisha dhe njohuri shumë të mira për gjuhën frënge, pasi gjuha frënge është gjuha e nënësime, i kam të ndara, janë 2 dashuri, 2 gjysma. Atëherë vendosa që studimet e mia në letërsi të krahasuar të ishin për surrealizmin, duke ditur që e gjithë baza teorike, fillimi, zanafilla e surrealizmit dhe përfaqësuesit e tij më të mëdhenj janë nga Franca. Atëherë unë mendova që 2 gjuhët e mia t'i kombinoja në krahasimin e surrealizmit grek me surrealizmin francez. Ju keni shumë studime nga sa pashtet CV-ja juaj e gjatë. Ju keni shumë studime mbi surrealizmin. Dhe e shikoni në letërsinë greke e krahasoni dhe me letërsinë franceze, si sa po thatë. Franceze. Me thënë, është një tipar i letërsisë greke e surrealizmi, ka shumë autorë që kanë ndjekur këtë rrymë? Po, është një gamë e gjerë autorësh, dhe pse disa kritik mundojnë që ta kufizojnë, dhe jo të gjithë autorët të japin gjyrime surrealiste, por janë vërtet shumë autorë të njohur dhe të mëdhenj. Unë do ta nis nga Odiseas e Litis, që është një nga... Që është çmim Nobel. Po, ka fituar çmim Nobel, besoj dhe për lexuesin shqiptar është tepër i njohur. Dhe mund të themi që rreth gjysma e veprës së Odiseas e Litis karakterizohet nga elemente fortë surrealist. Dhe kjo gjë pak është thënë me zë të lartë, madje edhe në Greqi pranohet me tepër hezitim. Po pse nuk e duan grekët? Sepse ata të gjithë... Surrealizmin, jo Elitisin. Surrealizmin ata në fakt, dhe kur surrealizmi u shfaq në letrat greke, rreth viteve 1930, shkaktoi një skandal të vërtet. Skandal sepse... Se ishte më konservatore letërsia greke? Pikërisht. Domethënë kritika e deri atëhershme revistat botuesit, jo vetëm të asaj kohe, por në përgjithësi greku, filologu grek, kritiku grek dallohet për elementin e fort tradicional dhe konservatorizmin për të ruajtur traditën dhe për të përçuar vetëm element grek. Dërsa surrealizmi francez në Greqi kishte frikë, sepse do të rondiste të gjitha modelet letrare që ishin vendosur në Greqi deri në vitet 1920, 1930. Kështu dhe edhe Elitisin ata edhe sot nuk duan të pranojnë. Që ka element surrealist. Do më thënë që ka element. Ata i quajnë thjesht poet nobelist, poet modern, po në thelb Elitisi është për mua, se pas mendimit tim është tepër surrealist. Ju keni dhe një studim me çpash në tek CV-ja juaj që humori i zi në letërsinë greke, që gjithnjë kanë përdorur shumë francezët. Pambaruar i famshëm, po. Sigurisht. Kjo më tërhoqi. Ju keni studiuar edhe rreth kësaj? Unë në fakt në fillim studiova dhe perceptova vetë teorinë surrealiste, çfarë do thot në thelb, filozofia e saj, dhe 4 element më duken tepër interesant, duke filluar nga humori i zi, i cili është një humor shpotitës, ti dhe qesh dhe nuk qesh. Do më thënë, vë thjesht buzën në gaz me ironi, po ka një tragedi të madhe brenda, dhe unë këto element i kam gjetur, sigurisht e letërsia franceze janë tepër të studiuara dhe nga të tjerë. Po se ishte dhe rryma jo. Dërsa tek letërsia greke i kam piketuar me vëmendje dhe me kujdes. Po unë tani që po mendohem, humorin e zi letërsia greke e përshkron. Që në tragjedit e vjetra. Po, pikërisht. Me thënë të drejtë. Do përshtatet. I përshtatet. Do me thënë përshtatet dhe me karakterin dhe
dhe me fizionominë me gjithë frymën e tyre, grekut. mënyrën e jetës së tyre, si e kanë filozofinë e tyre, si e kanë patur. Dhe përveç kësaj një element shumë i rëndësishëm, të cilat unë dua t'i lidh edhe me një studim pak më të veçantë për mua, me elementin e dashurisë së çmendur, ose dashurisë së madhe, siç e quajnë surrealistët. Dhe këto elementi kam studuar me tepër vëmendje tek poet të zgjedhur grek, sepse surrealizmi në përgjithësi pati zhvillimin e tij vetëm në zhanrin e poezisë. Tepër rrallë në tekste të shkurtra. Dhe ishte një kënaqësi tepër e madhe për mua kur erdhi momenti dhe vendosa që të gjitha këto element unë i analizova tek poetët grek. Kam shkruar, kam bërë artikuj e të tjerë, por më erdhi mirë kur këto element unë arrita që të gjeja dhe tek një vepër shumë e madhe e letërsisë shqipe, e autorit të madh Besnik Mustafaj, Vera pa kthim. Ju e keni studiuar dhe keni shkruar për të. Po, kam shkruar. Është një nga krijimet e hershme të Besnikut. Është botuar që para viteve 90, madje vetë Besniku në një moment më ka pohuar që derisa u botua e pren me gërshër librin, sepse censura ishte tepër. Ma më kujtohet se ne kemi botuar në frëngjisht në Le Lettre Albanese, Verën pa kthim. Me gjithë se kishte këto, ajo u dallua me njerë që ishte një novel shumë interesante dhe ne e përzgjodhëm. Dhe në botimin e viteve të fundit që kanë nxjerrë Besniku, unë mund të them që është një vepër që i përmbush të gjitha kriteret e surrealizmit, boshtet kryesore, të shkrimit automat, të humorit të zi, ka tepër të fortë, të dashurisë së madhe, mrekullisë surrealiste. Ju këtë e keni studim, apo edhe e keni botuar? Për momentin, unë thjesht kam botuar një artikull, pjesëmarrje në konferencë, i cili është... ato që ju shkoni, po. Do më të që shkojmë, kemi dëshirë, jemi të detyruar për titujt akademik. Pa dyshim. Mendoj që lidhja ime me Besnikun do vazhdoj, sepse ai ka shkruar dhe disa romane të tjera. Ju do t'ja qëmtoni tani? Unë do t'ja qëmtoj dhe i kemi vënë në radh pune. Po, më vjen shumë mirë. Më tërhoqi një studim tjetër i juaj për një shkrimtar grek, Nikos Engonopoulos, në qoftë se gaboj, dhe Elbasani, thoni ju. Po. Kjo më kureshtoi dhe desha t'ju pyesja. Ç'lidhje kishte? Ku është qëndron lidhja midis këtij shkrimtari dhe Elbasanit? Është e vërtet, dhe unë kur e kam hasur për herë të parë si tekst, nuk është një vepër, është thjesht një tekst i ti, i shkruar në prozë, me 3 pjesë të vogla, sepse ky është poet i madh surrealist në Greqi, gjithashtu dhe piktor. Është dhe piktor. Po, ka 2 talente të njëkohshme. Dhe një nga tekstet e tij ka qenë Udhëtim në Elbasan. A ka udhëtuar për në çdo vite? Unë nuk jam e sigurt, kam kërkuar, dhe nuk është se mund të them me siguri që Nikos Engonopoulos ka ardhur në Elbasan. Teksti ka shumë element që tregojnë Elbasanin e atyre viteve, të viteve 30-40, përpara mbarimit të luftës. Dhe është interesant fakti sepse ardhja e poetit në Elbasan nuk është diçka reale, të paktën kështu pretendohet, nuk është se ka ardhur realisht, e ka virtuale, dhe kalimi ti është në Elbasan është fiks në mënyrën surrealiste. Por, për shkrimet që a i bën të burave me qeleshe, me fustanella të bardha, që në vend të kapeleve kishin koka me krah, këto janë element surrealist. Po, sigurisht. Dhe më thënë gjithë shka e zymt, hapi tyre i rënd, si që esnin burat në rrugët e Elbasanit, ma shtoj te për kureshtjen për ta parë me te për vëmendje këtë vepër. Dhe mund të them që ka një rastësi, studimi i kësaj pjese, sepse unë e kam referuar dhe e kam si tem, e kam referuar dhe e kam botuar pikërisht në Elbasan. Në Universitetin e Elbasanit. Dhe kur vajta atje zbulova, madje dhe ata të vetë të universitetit nuk e dinin, që në auditoret e ti kishe disa piktura në koridore të Nikos Engonopoulos. E pa i do të ketë ardhur?
Po s'po gjendën ai dëshmitar. Unë nuk e them dot me siguri, do me thënë që ai mund. Po këto pikturat si spjegonin pedagogët atje? Ata thjesht dikush përpara disa viteve kishte zbuluar këtë si puna ime, do me këtë tekstin, Udhëtim në Elbasan, dhe kishin marrë disa piktura të tij, nuk janë me ngjyra të forta, siç është karakteristik. Jo, nuk janë, thjesht grafik. Do me thënë në grafik bardhë dhe zi. Janë kopje? Do më thënë janë, besoj janë kopje. Po shumë interesante. Dhe do të aty gjenë shumë element të shpirtit dhe të mentalitetit shqiptar, sidomos burrëror. Po si ju thot juve hamendja, ky o ka njohur shumë shqiptar nga Elbasani në Greqi? Ka lidhje fare në fakt. Ka lidhje, nuk kuptohet. Ka një teori që ky, do më thënë origjinën e largët të jemës e ka shqiptare. Ndoshta nga Elbasani dhe ndoshta kam mbledhur informacion. Po unë nuk kam gjetur një dokument që të vërtetoj që ai edhe në Greqi nuk e keni gjetur. Jo, deri tani të paktën ka qenë një ndër autorët më kryesor të mësimeve të doktoraturës në studim, kështu që e kam studiuar në shumë aspekte. E marr vesh. Keni dhe një autor të cilin ju e keni studiuar, përkthyer, Telemak Koça. Është shqiptar o grek? Po. Do doja të flisim pak për Telemakun. Atëherë, dhe njohja ime me Telemakun ka qenë e rastësishme. Po. Më duket se kemi një libër këtu, nëse s'gaboj? Po, ja ku e kemi një libër këtu neve, që unë ta mbaj në Bregun përballë. Në Bregun përballë. Edhe është roman nga botimet tojena. Unë po e mbaj kështu që në qoftë se një kamera na i shikon, po e mbaj pak kështu. Atëherë, Telemak Koça, siç e that edhe ju, është shkrimtar shqiptar o grek. Ai shkruan në Greqi. Jeton në Greqi. Ka një numër shumë të madh veprash. Po. Që i shkruan greqisht. Po, i shkruan direkt. Është i njohur në Greqi. Është tepër i njohur, madje romani i tij i fundit nuk e kam përkthyer unë, në fakt e përktheu vetë Telemaku. Këtë në Bregun përballë ka përkthyer. Këtë e kam përkthyer unë. Nga Po. greqishtja në shqip, sepse Telemaku mendoi që nuk mund të përkthente veprën e tij, se mund të shtonte apo të ishte gjëra që i pëlqenin dhe ma besoi mua. Ndërsa romani i tij i fundit ka fituar çmimin Athens Prize Literature në Athinë. Dhe më është tepër i vlerësuar dhe tepër i njohur. Po është i hershëm atje, besoj. Po, ka vite, që pas ndryshimit të sistemit. Po dhe, do më ka çaqar në letërsinë greke që nuk është lehtë të... Dhe është tepër interesant, unë dhe Telemakun e kam studiuar në një nga pjesëmarrjet e mia në konferencë për elementet greko-shqiptar që përshkojnë të gjitha veprat e tij. Do në çdo vepër të tij ti do gjesh, për shembull në Bregun përballë është ndarja e kufirit bam në vitin 45, kur mbaroi lufta. E dytë botërore, po. Dhe gjysma në fshatrat e minoritetit, dhe gjysma e fshatit i ngeli Greqisë, gjysma e fshatit Shqipërisë. Do më nda familja. Në të gjitha veprat e tij. Ai trajton këto tema. Domethënë i trajton këto tema, gjysma element grek, gjysma element shqiptar. Çështje historike, shoqërore, trashëgimore, folklorike. Edhe kjo gjë është vlerësuar mjaft në Greqi. Është vlerësuar dhe është një autor mjaft i njohur dhe mjaft i njohur. Do ta vazhdojmë këtë bisedë, do ndjekim pak minuta një hapësirë publicitare, do rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio Maklena dhe po flisni për këtë autor shumë interesant, të shkrimtar të njohur në Greqi që është Telemak Koça, dhe që janë përkthyer dy romane këtu. Një e keni përkthyer ju dhe një e keni përkthyer vetë. Se ai shkruan të dy gjuhët njësoj. Po, është patjetër. Dhe ju po më thoshit para se të hynim në studio që ai ka në dorë dhe një vepër interesante mbi kanunin, më duket? Ai në fakt e ka botuar dhe me sa di unë mund të botojë një tjetër, me sa jam në dieni. Në shumicat e veprës së tij ai ka ndërthurur elementet e Shqipërisë së Jugut me Greqinë, por në veprën e tij Kod Nderi, dhe emri është. Po, kuptohet. Domethënë ka bërë një ndërthurje dhe një gërshetim të kanunit të Lek Dukagjinit, domethënë të veriut të Shqipërisë, dhe nuk e përqast me pjesën e Greqisë që mbizotron në veprat e tij, por me shpirtin e Kretës. Sepse dihet që Kretasi... Ka Kod Nderi? Si tonat pak a shumë? është i njëjtin temperament. Në Kretë? Në Kretë, do të njëjtën gjaknxehtësi dhe të njëjtën luftë për hakmarrje dhe për drejtësi.
Edhe për ata ashtu quajturin nder, kështu e quaj unë. Për ta ashtu quajturin. Se derisa vriten për të gjë që ashtu quajtur nder. Pikërisht. Pra, mendoj që në veprën e fundit dhe në këtë që ndoshta pritet të dalë së shpejti, ai i ka kapërcyer, domethënë kufijtë e Shqipërisë të Jugut dhe Greqisë së Veriut. Edhe ka dalë në Dhe ka dalë, domethënë në dy skaje krejt të kundërta. Bën pak le të themi dhe studim antropologjik. Unë mendoj që po. Domethënë i ka këto vlera, i përcjell e gjithë krijimtaria e tij. Shumë interesant Telemaku, domethënë duhet ta bëjmë dhe më shumë të njohur në Shqipëri. Dhe ai besoj që do kishte tepër kënaqësi. Ja. Ti ishte i ftuar ndoshta. Këto emisione na ndoshta. shërbejnë dhe për këtë gjë, se ne janë shpërndar autorët nëpër Europë dhe Unë një dhe personalisht e kam mikë dhe besoj që biseda me të do ishte shumë interesante për të kuptuar edhe sfidat e tij në një vend tjetër, ku ai shkoi dhe ja ka marrë çmime të larta që nuk është jo, ne këtu kemi një sër librash për do flasim, po unë kisha edhe një pyetje tjetër më të përgjithshme. Meqense pash një projekt ku ju keni bashkë të fakultetit edhe me palën greke, si ju duket ju që është prezentuar, që është paraqitur letërsia greke bashkohore në Shqipëri? Atëherë, personalisht dhe në bashkëpunim, patjetër, sigurisht me kolegët e mi dhe degën e gjuhës greke, ne kemi her pas here aktivitete të ndryshme që e promovojmë të letërsi. Jo vetëm nga ana përkthimore, për botimet e reja, po dhe për vlerat që përçojnë këto botime për lexuesit shqiptar. Dhe vetë jam tepër angazhuar me një studim konkret për llogaritë të Ministrisë së Kulturës në Greqi dhe Qendrës së Gjuhës Greke, do të është një bashkëpunim ka nisur që në vitin 2007, dhe unë dhe sot që jemi duke folur, ende mbaj të dhëna dhe shënime, kemi një format tonin dhe her pas here jap raporte. Që sa janë përkthyer, çfarë është përkthyer, pse është përkthyer. Ata kanë këtë interes e ndjekin. Po, janë të gjitha të dhënat online. Domethënë ne i japim her pas here, një herë në vit, për shembull. Më duket një shembull për shumë i mirë që mund ta bëjë dhe ministria jonë për letërsinë shqipe në Greqi, në Itali, në kështu, po. Domethënë pse jo, i kemi çdo gjë të regjistruar, Po pra një model shumë i mirë, po them, që e bëjnë grekët për letërsinë e tyre. Grekët kanë për shumë gjuhë, domethënë kam qenë pjesë e një projekti, flasin deri në Kinë dhe Japoni. Që ata vëzhgojnë se si përkthej letërsia e tyre dhe mbështesin përkthimin. Janë tepër të kujdesshëm. Janë tepër të kujdesshëm. Dhe madje unë, meqense ne jemi këtu sot në datën 28 mars. Tani, për 3-4 ditë. Të mërkurën që vjen. Të mërkurën që vjen, do organizojmë një konferencë për përçimin letërsisë greke nëpërmjet përkthimit, jo vetëm në gjuhën shqipe, por kemi angazhuar dhe pedagogë të letërsisë, të gjuhëve të tjera, për shembull në gjuhën angleze, në gjuhën spanjolle, italiane, gjermane. Pra po mundohemi që një model që është bërë në Greqi, ky lloj studimi, le të themi ne ta bëjmë në Shqipëri me pedagogë të letërsisë angleze, italiane, frënge, ruse. Shumë punë. Një pyetje që më mbeti peng nga era se u folët për qasjet e letërsisë greke me atë franceze, po kishit edhe një studim mbi lidhjet me letërsinë angleze? Po. Të grekëve. Që mua më ka shkuar në mendja që ata kanë pasur shumë lidhje, se kanë studiuar shumë, kanë breza të tërë që kanë studiuar në Angli të elitës intelektuale. Patjetër, përveç të lidhjeve gjeografike tregtare që kanë filluar që në periudhën e Bajronit, sepse të dyja shtetet kanë qenë porte dhe bënin tepër shkëmbime të mallrave, dhe me shkëmbimin tregtar fillon dhe shkëmbimi kulturor. Dhe unë kam analizuar disa shkrimtarë. Për shumë dhe Odiseas Elitis është një shkrimtar që është ndikuar nga Thomas Eliot, për shumë nga letërsia. Kam analizuar disa shkrimtarë sepse kemi një frymë angleze në letërsinë greke. Nuk është dhe tepër, le të themi, fort dhe konsoliduar, por ekziston. Është një ndikim i përgjithshëm. Nuk është si surrealizmi që i ngacmoi pastaj ata. Jo, është një që ata e presin, sepse edhe në ditët e sotme, domethënë greku shkon për studime në Angli. Po, shkojnë shumë. Pas universitare ose. E kanë si vendin e parë që shkojnë ata për të. Domethënë kanë pasur lidhje. Ju jeni dhe presidente e shoqatës Miqtë e Kazanzaqit? E tillë është titulli. Dhe ju keni dhe përkthyer këtë libër të veçantë të Miko Kazanzaqi, si që është udhëtim në shumë vende që ai ka qenë, apo jo? Po. E do doja të dinim pak, të flisnim pak për shoqatën, aktivitetet, çfarë bëni juve në këtë? Atëherë, unë e pranoj
me zë të lartë që Niko Kazanzaqi është shkrimtari im i preferuar. Kam lexuar tepër dhe nga letërsia e huaj dhe ajo europiane, por me këtë shkrimtar kam një lidhje të veçantë. Që prej vitit 2009, unë drejtoj shoqatën e miqtë të Kazanzaqit, Dega Shqipëri, dhe jemi përpjekur... është ndërkombëtare, është ndërkombëtare. është e përhapur në gjithë Europën, botën. Do ta them në vijim, do më thënë, po e lë pak për në fund, dhe çdo vit ne jemi përpjekur pak a shumë që të organizojmë një aktivitet promovues, njohës, botues për veprat e tij në Shqipëri. Aktiviteti fundit që kemi, i ardhshëm, le të themi, është në kuadrin e 30 vjetorit të krijimit të shoqatës ndërkombëtare, e cila e ka qendrën në Gjenevë, në Zvicër, dhe kemi menduar këtë radhë, këtë herë, në muajin prill e kemi lënë, datën 25, kemi menduar që në bashkëpunim me ambasadën greke këtu në Tiranë, të organizojmë një konferencë shkencore, një ditore, për të gjithë veprën e Kazanzaqisit, pra duke e paratërë në aspektin shumë dimensional, dhe kemi ftuar, kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre, jemi të hapur ende, pra po bëjë një ftesë publike, që kush dëshiron apo e njeh veprën e Kazanzaqit, dëshiron të thotë dy fjala, po shumë bukur, ose kurioziteti për të ardhur, për të dëgjuar. Është një shkrimtar i dashur dhe për lexuesin shqiptar, prej shumë kohe. Që për para viteve 90. Që në vitet 70. Që kur janë përkthyer veprat e tij të para. Kapitan Mihali. Ja vdekja e Aliri, që u përkthyen atëherë. Kjo kanë qenë të para. Kështu që këtë herë kemi menduar, nuk është bërë, është hera e parë që ne bëjmë një konferencë shkencore vetëm për figurën e të madhit Kazanzaqi. Dhe mendoj që do jetë diçka me shumë vlerë, sepse mendojmë që të bëjmë dhe një botim të veçantë me gjitha këto studimet. Do ketë emra të mëdhenj, na kanë konfirmuar, po i lë pak surprizë, studiues, përkthyes, shkrimtar. Do vinë nga Greqia? Do vinë nga Greqia, do vinë nga Kosova. Po shumë interesante. Po shumë interesante. Bëjni pak publicitet, sa përveç sot, se mund të harrohet deri në prill. Jo, mendoj që nuk do ta lëm. Nuk do ta lëm. Nuk do ta lëm sepse ky është. Ju ha shumë kohë shoqata? Le të themi organizimet duan kohën e tyre, kontaktet, shkrimi artikujve në për media që i bëjmë her pas here. Për shembull, tani jemi në fund të marsit, aktiviteti fundit ka qenë në tetor, që ne bëm për Kazanzaqin me rastin e 60 vjetorit të vdekjes. Kështu që nga tetori në prill është koha pak e shkurtër. Me shkurtër është për të bërë gjithë këto. Në fakt, kështu që unë dhe e kam përkthyer. Po, ja ku e kemi librin. Dhe sidomos seria e veprave të tij të udhëtimeve. Shumë interesante. Ai ka kryevepra. Kryevepra janë. Po kjo seri është me një vlerë të veçantë, pasi përveç se informacioneve historike, filozofike, ti ke mundësi që të ndërthurësh këto informacione me virtytin e Niko Kazanzaqit si shkrimtar dhe si filozof. Nuk e nevojë të shkosh, le të themi, në Libi, në Itali, në Qipro, në Jeruzalem, në Sinaj, sepse është një përshkrim sikur ke shkuar ti. Atje, po. E ka pasur ai detajin e përshkrimit. Ka udhëtuar shumë. Edhe ka udhëtuar shumë. Dhe e ka një talent të veçantë për shkrimin me detaje. Se jo të gjithë e din ta bëjnë kaq mirë sa ai. Jo, nuk ngelet thjesht në atë kuadrin e letërsisë udhëtimit. Po, bën interpretimin. Ban shënime, kam qenë këtu, apo kam takuar këta njerëz, po ndërthur shumë element të kulturave dhe qytetërimeve të vendeve që ka qenë. Po, pra, është shumë interesant. Do të përpiqemi të jemi atje në atë ditë të konferencës. Në këto vite të fundit, këtu janë përkthyer disa autore greke, që unë kam pasur dhe rastin të kem këtu Alkizein, për shembull. Një autore që e keni përkthyer ju, që shumë e njohur në Greqi, shumë interesante, por vura re që vetëm ju keni përkthyer 3 autore gra, bashkohore greke. Për shembull, Marodukën, Alkizein, Mirto Azina, Kronidi, dhe që u bë shkak që erdhët ju këtu, e kemi këtu librin. Dhe e thash, mos është gjithashtu dhe letërsia greke në të njëjtën valë që kemi shumë 50 vjetët e fundit autore gra, shkrimtare gra. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Deri përpara çlirimit, pra deri në brezin e
letërsisë pas luftës, të më në vitet 45, 60, 70, ishin ti numëroje. Ti numëroje në një tek tuk, ishe në një shkrimtare femër. Dhe pas viteve 80, si kur lullzuan. Një fenomen evropiano-perëndimor, që edhe Amerikanë, dhe shoqëria greke nuk besë, do me eci paralelisht me këtë fenomen. Dhe në ditët që ne sot flasim, unë mendoj që numri shkrimtareve femra, gra, e ka te kaluar. Të burave. Po, numrin e shkrimtarve meshkuj. Dhe janë bërte për të njohura, kanë sukses, janë te për aktive, po, kanë marrë çmime ndërkombëtare. Për shembull, unë do ta nis nga me e vjetra, le të themi nga këto që kam. Po, nga këto që keni përkthyer ju. Nga këto që kam përkthyer unë. Është Maro Duka, e cila është një shkrimtare hit, le të themi, në Greqi, sepse ka trajtuar jo vetëm tema të ndryshme letraro-artistike, por dhe tema të mprehta historike të shoqërisë greke që pas viteve 45, të paktën deri në vitin 74, kur diktaturës në Greqi i erdhi fundi dhe diktaturës ushtarake. Ushtarake, të juntës ushtarake dhe shoqëria greke përfundimisht u ndje e lirë. Romani saj Ari i Rem, që unë e kam përkthyer, është një nga veprat... Po, a kemi këtu Arin e Rem, po? është një nga veprat më të njohura në Greqi, e përkthyer në shumë gjuhë të botës, e vlerësuar. Tu është botuar nga dituria tek ne. Po, nga shtëpia botuse dituria. Dhe përzgjedhja e këtij libri për mua ka qenë, përveç se Kazanzaqit, që ka qenë një nga dashuritë e letërsisë greke, përzgjedhja e këtij librit sigurisht ka qenë më e goditur, edhe nga shtëpia botuse, dhe puna ime si përkthyese. Pikërisht ky roman. Pikërisht ky roman. Do ta veçoja në mënyrë të veçantë. Meqense jemi tek shtëpia botuse dituria, dituria zgjodhëm së bashku që të silte në Shqip dhe shkrimtare në madhe që jeton ende, që ishte edhe tek ju në studio, Alkizej. Po, dhe ishte shumë interesante. Shumë interesante, po. Ajo është një shkrimtare për fëmijë dhe për të rinj. Po. Konsiderohet si ambasadorja e letërsisë greke për fëmijë dhe për të rinj në gjithë botën. Dhe libri që unë kam përkthyer është Konstantina. Po, që e kemi këtu. Nuk është një libër vetëm për fëmijë. Nuk është vetëm për fëmijë. Jo, unë nuk do ta konsideroja, madje tematika është aq mund të preki aq dhe të rriturit sa edhe dyshoj që si këtë libër mund t'i adhurojmë një fëmije, le të themi 10 apo 12 vjeç. Pra, është një libër që mbart brenda shumë fenomene shoqërore që po e plagosin dhe po e lëndojnë shoqërinë e sotme. Dhe ky libër është përzgjedhur për tematikën dhe për autoren, është përzgjedhur me tepër kujdes dhe vëmendje nga shtëpia botuese. Këtu kemi Mitro Azina Kronidi, Eksperimenti, që ju e keni përkthyer së fundmi, kopertina shumë interesante dhe unë do ja tregoja kamerës gjithashtu. Unë do bëj një koment për kopertinën. Do bëni gjithë komentin ju për kopertinën, që janë dy njerëz të mbuluar me thes. Me thes. Në kokë. Tashti, unë nuk po bëjun komentet për libri, do t'im për një ju, për kopertina është originale, e librit original? Po? Nuk ka asë lloj lidhjeje, kopertina në original, kopertina e përkthyer në gjuhë të tjera, sepse është një libër që është përkthyer në shumë gjuhë. Se me këtë libër ka marrë çmimin evropian ajo. Të letërsisë, po, për vitin 2010. Dhe është i njohur fenomeni i përkthimit të gjitha këtyre veprave. Është një nga kushtet. Është një nga kushtet e Bashkimit Evropian, po. Kush fiton çmimin evropian, përkthehet pothuajse në gjitha gjuhët evropiane. Dhe është përkthyer së fundmi, u përkthyer edhe në shqip. Të them të drejtën, kopertinën e kam zgjedhur unë. Urime atëherë, se të tërheq shumë. Pse e kam zgjedhur? Në fakt, ajo është një pikturë e René Magritte, është një piktor surrealist. Pra, unë nuk mund t'i shmangem surrealizmit. Surrealizmit, po, tashmë është pjesë e jetës tuaj. Edhe të paktën aty ku kam hapësirë për ta nxjerrë nga vetja ime, me shtëpinë botuese morava, ata më lanë dorë të lirë, që ta zgjidhja, dhe unë ndjeva tepër e lumtur, sepse po bëja një produktimin. Përveç se pjesës së përkthimit, që sigurisht ishte ka një stil të veçantë, ishte përgjegjësie madhe. Do flasim për përkthimin pastaj, po. Unë arrita që... Po pse e vut pikërisht këtë pikturë të Magritit, sepse edhe vetë vepra surrealiste?
Sipas mendimit tim, ka shumë element. Ka shumë element surrealist. Unë do ta quaja si një kolazh, sepse vepra përbëhet nga kapituj të veçantë që nuk kanë lidhje me njëri tjetrin. E qartë. Nuk kanë asnjë lloj. Unë e lexova 2 herë për ta kuptuar mirë. Po. Unë e kam lexuar ndoshta edhe 5. Po, se ju e përkthyet. Që e përktheva, e redaktova, e kam lexuar tani si doli në fund. Dhe për mua përshtatet fiks me teorinë e kolazhit surrealist, të kolazhit fotografik, që ti merr pjesë të ndryshme nga jeta jote, kështu është dhe piktura surrealiste, që ndërthuren element që në dukje nuk kanë lidhje me njëri tjetrin, por janë real, më vetëm mund të qëndrojnë. Dhe në një fill që i bashkon. Dhe në një fill, sigurisht, do me thënë që i bashkon. Dhe për mua eksperimenti është pikërisht një roman dhe një vepër e tillë. Ka aty ka element psikoanalist. Shumë. Dhe surrealizmi është ndikuar tepër nga teoritë e Freudit dhe të psikoanalizës së tij. Në qendër janë dy qenie të kundërta, një femër dhe një mashkull, të cilët dashurohen, për mua është përshtatet totalisht me fotografinë e René Magritte, dhe dashurohen dhe duan t'ia tregojnë fytyrën njëri tjetrit, dhe duan të jenë të mbuluar nga bota, kanë frikë, ka shumë gjëra për të diskutuar. Duan të eksplorojnë, duan të... Po, është shumë interesant, për mua është një ushtrim intelektual ky libër. Po. Edhe letrar, dhe për ata që duan të mësojnë letërsinë, është një libër i çuditshëm, me thënë të drejtë, dhe i bukur. Është e vërtetë, sepse ka shumë ndërthurje, ka shumë referenca nga autorë të tjerë, të huaj, të mëdhenj. Unë mendova gjatë kohës që e lexoja se vështirësinë e përkthimit dhe Gjerasin t'ju uroj për përballimin e këtij teksti kaq të ndërlikuar, se ishte shumë i ndërlikuar. Unë detyrova aty, në fakt ishte përzgjedhja ime që të mos rrëmoja në përkthime. Për shumë një nga autoret që përmendet aty, që është dhe autoreja ime preferuar, është Silvia Plath. Po, shumë. 2-3 herë madje. Silvia Plath është përkthyer në Shqip. Me sa jam unë në Djeni, sepse i kam, domethënë, 2-3 libra të saj me poezi. Unë preferova dhe bëra zgjedhjen që ta përktheja nga gjuha greke. Ato që ka zgjedhur autoria. Pjesët, domethënë të autores, unë i përktheva nga gjuha greke. Dhe vetëm pasi libri ka dalë në shtyp, unë pata kuriozitetin që ato përmbledhjet të Silvia Plathit që kam në bibliotekën time, se tani jemi bërë me shumë biblioteka. Po, sigurisht, se cili ka të vetën. Bibliotekën time, dhe mendoj që edhe përkthimi nga gjuha greke i Silvia Plathit tingëllon njësoj siç është përkthyer në origjinali. Siç është përkthyer nga gjuha angleze. Po aty kishit shumë citime të vështira, nga autorë shumë të vështirë. Po, ka pasur nga Bibla, ka pasur nga Claude Puyak, nga Albert Camus. Domethënë dhe vetë autoria ka bërë ka mbledhur, them unë, po në një mënyrë të mrekullueshme. Po, për t'i lidhur me tekstin e saj, për t'i lidhur me është një hetim shpirtëror i dashurisë, i marrëdhënieve njerëzore, por në një mënyrë shumë origjinale. Në një mënyrë, domethënë dy personazhet ndërmarrin që të bëjnë një eksperiment, se çfarë është eksperimenti, se duket se kur do ulen do marrin disa provza në një laborator. Jo, ata do bëjnë një eksperiment të shkruajnë diçka së bashku. Dhe një vepër në bashkëpunim. Po, dhe që ata mendojnë në fund që ja kanë dalë. Që njihet, për Po shembull. është i ndryshëm nga letërsia greke, nga gjithë to libra që ne përmendëm. Është autore cipriote. A më falni, kjo është cipriote, po nga Qiproja greke. Nga Qiproja greke dhe ne për shembull dhe këtë letërsi e trajtojmë tek letërsia greke, sigurisht. Po se ajo kulturë është pjesë e pandashme e tyre, por është shumë e ndryshme si stil, si metodë letrare, si është e ndryshme nga gjithë autorët e tjerë grek që unë kam lexuar. Unë në fakt, meqense jam e ftuar në emisionin tuaj sot, dhe sigurisht më duhet që në një farë mënyre të them faleminderit për ftesën, do ju zbuloj një surprizë. Po, më vjen mirë që do ndodhi në emision. Me që se jemi në këtë teknik të shkruari, unë së shpejti do dali dhe një libër me poezi në thonjza, le themi, surrealiste. Shkrimtarja është bashkohore, jeton, është pedagogë në Universitetin e Harvardit, dhe shkruan poezi të tilla. Është amerikane? Është greke. Është greke në Harvard, po. Kanë emigruar, pa tjetër, si gjithë në vitet 70-80, domethënë atë rrymë, dhe momentalisht gjendet në Amerikë. Atje jep mësim
për lojrat surrealiste. Dhe përkthimi i eksperimentit apo përkthimi i poezive janë bazuar pikërisht në këtë teknikë, që është një teknikë tepër e veçantë, e rrezikshme, sepse ti dhe mund të dështosh. Po qartë. Domethënë, o dështon, o fiton, o del fitues. Është një ndërmarrje pak e sikletshme, duhet të kesh njohuri dhe teorike, dhe intuit, dhe pasuri gjuhësore. Dhe përmbledhja me poezi, do të thënë që pres të dali, kjo ka qenë vërtet sfidë. Do dalë së shpejti ky libër. Po besoj në mes të në mes të prillit. Po me kë shpifbotuese po bashkëpunoni? Në këtë moment këto poezi do të botohen nga botimet Alef. Nga botimet Alef. Po. Është një shpifbotuese në fakt që dhe identifikohet me poezinë dhe me këtë lloj poezie. Me këtë lloj poezie. Po që kur ka lindur? Unë e kam ndjekur nga larg, botimet e tyre gjithë janë interesante. Po, domethënë kemi bërë dhe për zgjedhjen e shtëpisë botuese pak me vëmendje. Jo, absolutisht jo për të... Jo, për t'i afruar... Po, t'i jemi më pranë linjës, domethënë dhe frymës... Dhe planet të tjera, përkthimesh, studimesh që ju mund të keni këto kohë? Ka shumë. Ka shumë. Ka shumë. Dhe me shpifbotuese Toena jemi në pritje të një libri, besoj që muaj prill do jetë muaj me fat. Që të merrni një përgjigje për librin? Po, do të thënë që libri të dalë në treg. Sa mirë. Po, është punuar fort dhe nga mua si përkthyese, jo vetëm për përgjegjësinë e madhe, por dhe për shkak të volumit që kishte si libër. Maklena, ju jeni të rikthehemi pak tek Fakulteti i Filologjisë, ku ju jeni e angazhuar. Ju jeni në departamentin e gjuhës greke. Unë kisha pak kurrë se si është organizuar, është katedër më vete, apo jeni bashkë me gjuhë të tjera? Për momentin jemi departamenti quhemi gjuhëve slavo-ballkanike. Slavo-ballkanike. Ku përfshihet përveç gjuhës greke, gjuha turke dhe ruse. Jeni bashkë? Jemi bashkë të gjithë. Nuk janë të ndara me katedra? Jo, shpresoj shumë që e ardhmja të na jap një dritë jeshile. Ose do ta lehtësonte punën, do ta përmirësonte. Dhe do ta përmirësonte, sigurisht që të ndahemi në departamente më vete dhe të fokusohemi sigurisht në objektivat që ne kemi, për shembull të gjuhës, letërsisë greke apo përhapjes së kulturës. Me thënë rusishtja është më vete, kurse gjuhë slave, ta zëm serbisht, kroatisht, gjitha këto janë grupuar... Jemi të gjithë bashkë. Jeni të gjithë bashkë? Këtu kemi serbo-kroatishten, bullgarishten, maqedonishten. Jemi të gjithë bashkë. Jeni të gjithë bashkë në këtë departament. Mendoj që ka ardhur koha. Pa dyshim. Do me thënë se ne jemi dhe një staf i konsoliduar, të paktën dega e gjuhës greke, jo vetëm në numër, po dhe në arritje profesionale akademike, tituj akademik, angazhime, do me thënë... Punë, vetëm këto që numëruat ju, që mundëm ne të thoshim gjatë kësaj hapësire. Do me thënë, kemi konferencat, aktivitetet, projekte tona dhe me institucione në Greqi. Tani t'i kthehemi pak mbrapsht, do me thënë, dhe kjo është një gjë shumë, një kontribut i madh që bëjmë ne për letërsinë ballkanike dhe për fqinjet tanë, që dikur i njihnim shumë më pak se sa sot. Si mendoni ju, ku janë disa pengesa që ne nuk e kemi letërsinë shqipe që prodhohet këtu, jo të autorëve si Telemaku, që prodhohet këtu që nuk botohet dot në Greqi, për shembull, në rastin që ju e njihni Greqinë më mirë, po. Atëherë, unë mendoj që ndoshta problematika e librit është aktuale dhe për përkthimet, për shembull, nga gjuha greke në shqip dhe nga gjuha shqipe. Tematika në përgjithësi. Problematikat që prekin çështjet e botimit, kërkesa e lexuesit, mendoj unë, apo interesi i shtëpive botuese, për shembull, apo shitja e librit e të tjerë e të tjerë. Megjithatë, unë nuk mendoj që ekziston një institucion apo një ent i konsoliduar qoftë pranë ministrisë tonë, le të themi, të kulturës, apo qoftë... Si që kanë grekët? Ndoshta në Ministrinë e Kulturës së Greqisë ka, por mungon bashkëpunimi, do të thënë mungojnë urat lidhse ndërmjet këtyre dy ministrive. Janë më sporadike këto lidhje që bëni ju? Unë mund të thosha që ngelen në nivel personal. Do të thënë çfarë mund të bëj unë, apo çfarë mund të bëj një përkthyes, apo një shpifbotuese që e ka me dëshirë që të botoj letërsi greke, se jo të gjitha
Patjetër. Ti dyert në përgjithësi gjën të mbyllura. Të vesh të thuash unë dua të botoj një poet të madh grek. Përgjigje e parë, ne nuk botojmë poezi. E dyta nuk botojmë pas sponsorizim. Nuk botojmë pas sponsorizim. Dhe e treta që është autor grek dhe dyshoj që do eci apo nuk do eci si shkrimtar. Sepse nuk ka një mbështetje, nuk ka një kuadër, qoftë edhe ligjor. Për shembull që të lidhi dy shtetet tona dhe të siguroj dhe të bëjë dhe një marrëveshje për letërsinë, dhe promovimin, dhe organizimin e aktiviteteve të përbashkëta. Për shembull nuk mendoj që në Shqipëri din se kush emra autorës shqiptar janë përkthyer në Greqi. Shumë pak, domethënë të themi qoftë edhe dikujt, njeriut më të thjeshtë që janë botuar 10 apo 15 autorë shqiptar, shumë pak di. Do ngelet i habitur, apo ka emra të tjerë akoma që duhet, duhet që të përfaqësojnë letërsinë shqipe në Greqi, meqense po flasim për këto dy popull. Jemi në këtë rast në këtë gjë. Po mirë, le të shpresojmë që qoftë edhe ky emisioni jonë do nxjisi pak ndonjë ide, le të shpresojmë. Edhe gjithë puna e madhe që bëni juve dhe departamenti juaj dhe ju personalisht, dhe unë ju falenderoj që ishit në emision. E shpresoj që do jemi përsëri në gjëra të tjera. Po edhe në debate që ne bëjmë këtu. Po patjetër, edhe penë të mbarë dhe punë të mbarë. Mirëpres çdo ftesë tuajën. Faleminderit. Dhe ju vlerësoj në mënyrë të veçantë për këtë emision, pasi nuk janë të shumta emisionet e tilla. Vetë Ora Newsin që e ka lejuar këtë hapësirë është një gjë shumë e madhe. Sigurisht, unë ju vlerësoj ju ose të gjithë Ora Newsin, po patjetër. Është e vërtetë. Sepse është një emision që besoj audiencën e ka të lartë. Do shta jo në numër, po në cilësi. Ata që e duan të gjë kanë një hapësirë. Me zi presin që të vi ora dhe dita, që ta dëgjojnë. Faleminderit, sepse sot është dhe promovimi i librit Kronikët, kështu që... Po, sot kemi... Në të njëjtën kohë që ne kemi bërë emisionin, atje po fillon promovimi, kështu që duhet të nxitojmë dhe të shkojmë. Duhet të nxitojmë, po. Ju uroj të gjithëve lexim të këndshëm, jo vetëm të letërsisë greke, po në përgjithësi të letërsisë së mirë. Së mirë, kjo. Ne kemi filluar tani që këtë letërsi ta sjellim në gjuhën shqipe. Dhe është një sukses. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit Diana, dhe ty. Mirupafshim. Mirupafshim.